autoriteteve shqiptare, në interes të ardhmes së popullit shqiptar, në interes të autoritetit kombëtar dhe prestigjit ndërkombëtar të Shqipërisë, do të ishte një shtet i fortë i bazuar në ligjshmëri dhe rregulla e jo në influenca të caktuara të interesit. E kuptoj. Ndërkohë edhe një çështje të fundit do të diskutoja me ju, zoti Krasniqi, e keni ndjekur, besoj, zhvillimin e fundit nga ana e ambasadës amerikane në Tiranë, e cila ka paralajmëruar një situatë delikate, tensionuar dhe alarmante. Ambasada amerikane në Prishtinë, besoj se ka bërë kështu deklaratash? Lidhur me akte terrorit të mundshme nga ana e Iranit? Po, natyrisht se ambasada amerikane në Prishtinë nuk ka dhënë këto sinjale alarmuese ose këtë mirë, por në Shqipëri është një situatë krejtësisht tjetër. Opinioni e din atje se në Shqipëria ka ofruar një kpritjen opozita iraniane, e cila paraqet grupacionin ose partinë më të fuqishme opozitare, e cila ka kryer një mori, jo një mori, po mira janë të evidentuara mira sulme terroriste kundër aparatit shtetëror të shtetit të Iranit. Madje ka arrit me vrap në një rast të caktuar edhe presidentin dhe kryeministrin e Iranit, dhe pikërisht prezenca dhe mikpritja atyre shiqohet me një dozë të caktuar të ambicisë nga autoritetet shtetërore aktuale në Iran. Nga kjo arsye natyrisht disa herë Shqipëria është bërë cak i sulmeve kibernetike nga Irani, por në anën tjetër kemi parasysh edhe qëndrimin e fuqishëm të autoriteteve shqiptare për krah aleatëve perëndimor, kryesisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sidomos kur është në pyetje shpallja e Gardës Revolucionare të Iranit si organizatë terroriste. Tu i pas parasysh se në territorin e Shqipërisë janë si forcat pro kësaj qeverie iraniane ose këtij regjimit diktatorial iranian, ashtu edhe forcat cilat e luftojnë ato, atëherë është e mundshme se Shqipëria të bëhet një arenë e mundshme e çerimit të hesapeve, jo vetëm mes këtu në dy formacioneve me identitet iranian, cilat kanë qëndrime të kundërta dhe ambicioze njëra me tjetrën, por mos të harrojmë se ne në Kosovë dhe në Shqipëri dhe në Ballkan ka edhe elemente të tillë radikal dhe ekstremistë cilat mund të në bazë të pozicioneve të tyre ideologjike të orientohen drejtim, natyrisht edhe ta legjitimojnë në veprim të tyre terrorist kundër kushdo qytetari ose institucioni i cili mendon ndryshe nga ata. E kuptoj. Profesor Krasniqi, faleminderit për kohën. Respekt për ju, të falat. Ju përshëndesim Kol Krasniqi, ndërkohë miq të dashur ne kalojmë